Ajo po bën diçka publikisht. Çka të bë? Çka të bë publikisht? Më dëgjo pra, diçka që po themi që nuk është mirë. Po ti Po çka të bë publik? Ajo po bën publik. Po çfarë publike është ajo? Ndërsa të tjerët e bëjnë fshehtas. Po rega, çka publika? Ah. Ja, çe çe çe. Rrana është në ajo, se ajo ka shku i tha aty dhe tha më ka thonë do fuck you. Po si ka thonë fuck you, unë i thash you stupid, je budall. Edhe ajo, po veprimet e veta, gjërat e veta. Me veprimet e saj, ajo po tregon se pse sa, për nej, sa rega, këtë rega. Po prandaj bushet puzzle-i këtu. Dikush lufton fenomenin, dikush merret me thashetheme. Tregon ti mu. Dikush merret me gënjeshtra. Bi, hajde loj, po edhe loj, pse të po të kjo? Unë s'jam tu pas debat as loj as kurse. Për loj, kjo bën loj. Ç'lloj loj? Ti as e kupton që ne gjithë kohës po flasim për Ja, që s'po herë sot. Ha? Që 3 ditë jam asë mirë me të, s'po herë sot gjysore, një orë. 3 ditë, ti ke një se kësa u 2 ditë që ke Po, i bi peshmare bile se hupa energjinë 2 orë që aty. Se na prishi mua betë. E shef lojën? A, në rregull. Po nuk jam që si loje. Unë jam për loj, a dhe shka loja jeme? Okej. Po, ple, jashtë, me thonë, okej, i ka këtu gabimet e veta, po me këshyrë komplet, Lumbet na, se edhe këtë ka shqiptarë. Populli e shef se çfarë veprimesh bën ajo. E din, ne më mirë fokusohemi çfarë bëjmë këtu. Okej. Me po, peshu fenomenin, po, ama çfarë bëjmë ne? Na shqiptarët e kemi një problem. Na shqiptarët e kemi na një problem. Po. Na të hujnë, e limojna, e dojna, e inimojna. Na shpërblejnë ata vlerësime ne, nuk është që nuk na shpërblen. Na ka shpërblejnë. Në rast se të hujt neve nuk na respektojnë, pse jemi atëherë ne të fuqishëm? A jemi dëmtu neve duke e përkrah të huaj? Jo, ajo është energji e mirë. Po, energji e mirë. Po. Kurse jemi në një vend të huj, je musafir, du të më integru. Ku të shkosh në Arabi, du të mi desh kunrat, s'du të mi prej grot, o kultura. A po dhe se du në Katar, princi, edhe tha, jo, a tha princi Katar, ku erdhë vemi, World Cup, tha, na s'kina, tha, ku par problemi ku na gejau. Po kultura ju, tha, nuk e toleron gej. Ju lutëm akceptone. Edhe jam sheri gojë krejt. Ju lutëm edhe kaq. Okej, shkon Gjermani, edhe thot aty, ja, akceptoni gej. Shka bë Gjermani të shtëpia, e hup lojen. Tani, Ciao, reagimet e bijes, Argentina palesa bë World Cup. shqiptari bëjnë. A, Klutna, Reagimet kulturë. e bijet palesa shqiptare bëjnë. Jo, s'ba. Sharjet, ofendimet, Ja, po. s'ba. Bullizimet, po. Po ti këtu shpi ka pas sharje, ofendime, bullizime. Po janë ato, këtë E disa herë, disa, më fal, e disa herë disa femrave ju ka shpëtuar këtu e sharja populli shqiptar, si popull shqiptar, nuk besoj femra se ban tatuazh atë na ka, e shtu, ashtu. Po, ka. Unë s'njoh. Ti s'njeh po ka, e para. E dyta, sharje dhe ofendime që i bën bia, më beso që ju ka shpëtu goja deri në gjysëm disa nga femrave këtu që janë shqiptare, këtu në brenda Big Brother VIP 4, dhe gjestet që i bën ajo, të tjera ndoshta si bëjnë këtu, po disa i bëjnë edhe jashtë. Akceptoje kultura jonë, kultura shqiptare, Flit shqip. Nuk i ka qëto sene. Cila sene, tatuazhi? Qëto tatuazh, ashtu ftyrë. Tani e kanë integru edhe shqiptarët. Kush ka integru? Ja, ma çfarë sene, e kanë integru 5%. Ti të fol pak, bre, 95% se kanë të integru. Ua, 95%, është bë 50 me 50 tani situata tatuazheve. 5% e kanë integru. Ti e ktheve muhabet personal tani tatuazhi me kulturën Jo, tatuazha, po kam tatuazha. Po, po janë diku tatuazha se kanë granica këtu, tatuazh këtu, e sjelljet e saj, nuk besoj se shqiptarët. Ajo nuk përfaqëson, shiko, nuk ka lidhje tatuazhi me mesazhin. E din se tani po bëhet pak e madhe kjo sa të bë mesazhin, kjo sa të tregu, nuk përputhet me kulturën e shqiptarëve. Po tani ajo pse ka ardhur duhet të heqë tatuazhet sipas teje? Nuk ka nevojë me hek. Ngom. Ngom. Po tani ajo kundërshtare. Po. A ka ardhur këtu në luftë? Po. A je me mua? Por se qysh ka ardhur kundërshtare? Me ne. Me ne. Qysh ka ardhur kundërshtare? Po, në kundërshtare ose? Ah, okay, në çështjen e stilit lojës. Lojës, po. Po, po është loja, se secili duhet me, po. Po. E keni respektu shumë, edhe unë besoj se na temën e kam respektu. Po. E keni integru shumë, dy fjalë anglisht shqip si din, edhe i një munu me shpirt e me zemër. Tashti, a mos të kishi bo jo shtë sene? Shka kish do me ta? Kjo s'kish mujtë kur farë mesazhi. Do me thonë, jo e keni bo pak të fort, në rregull, tash mirë në jo me ta, unë s'du mu mirë me ta. Okej, është e drejta jote. Edhe s'du me fol me ta. S'kam ndonjë kundërshtim. Unë për veten time dua të me atë si njeri.